Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. I ftuar i mbrëmjes së sotme është zoti Shaban Karuli, një inxhinier hidroteknik, një ndër veteranët e kësaj shkence në Durrës. Sigurisht që i ftuari është në sinkron të plot me aktualitetin, me atë se çfarë po ngjet në të gjithë Shqipërinë, ku nevoja për specialistët e hidroteknikës është më e madhe se kur. Mirëmbrëma zoti Karuli dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Atëherë, e nisi me një emergjencë, me atë të Manskuris e cila gjendet fare pranë Durrësit. A është e sigurt diga atje? Rezervari Manskuris i ka veprat e veta për të mbrojtë. Ka shkarkusi katastrofik që qitë ujrët e tepër që binë normë, binë kapacitetin e rezervarit, por kur lindë nevojë që binë më shumë se sa, nuk e përsjellë dot kjo, edhe sinjalizohet më herë organi teknik që ka drejtoria ujnave, bashkëpunim ndoshta me prefekturën, që do hapë ulëshuesi. Ulëshuesi është sare kineska që merë ujë për vaditje, ajo qitë më shumë. Pra në qofë se të dy vepra, i ka diga dhe duhet t'i ketë gjenë e punë, këto nuk ka nevoj më për tjera. Në qofë se marim një rast që është shem shkarkusi, nuk mund të prishen të dy e një herësh, se ke u lëshusi. Po në qofë se u lëshusi është bloku, atëherë që bëjmë specialisti i drejtorisë ujrave. Mjetët për të zhbloku ka plot. Ka zjarë fikse vetë, presion ujë, nga poshtë. Hapë sare kinesë dhe futë, ose i saldon një tubë dhe futë tubin dhe je për presion. Ose mjetët që ka kanalizimet, e ka sonda, të tip sonda, e shponë shumë dhe e lëngë zonë dhe ju në tak tak dhe delë. Edhe shpërthe vetë, shpërthe në. Po kur kjo nuk bëha të mërë veshë. Që pare qitë rëzikë se pëse ka lëhuj për mbi, ose mund të kurba të presionit të ujit, lakështirës, ngrihet më nalë se sa është parashikun për e se ka, është e caktuar e si ku dhe jetë lakështira maksimale që shkonë nga nivelli ujit si përm, edhe si shkonë në trup dikës edhe nuk delë si përfaqe. Qofë se ajo mushet bi, delë edhe të qa dikën. Kjo është, kjo digë mushet të herë në 2 vjetë, për arsye sepse ka qenë menduar që të mushet shmerë zenin me elektropompa, do vendosë është linjë tensioni, do vendosë elektropompë në arsene, do të mushet në kohën e dimit, me qëllim që të shiun plus pompa, ajo të ishte gatshme për ta mushet kapacitet, me qëllim të ujiste kodrat e tilajt, dhere Afrika vajës. Ta shi, kjo është këthy në rezervar për ujtë pishëm. Jo ujtë pishëm, po për golemin. Kur pa qitë rastin e kundështumë të, sepse nuk mund t'i apsh ujtë pishëm golemin me këte dikë, sepse nuk mjaftartë. Dhe më dhënë, do bësh gjithët rjetë për një sezon të shkurtën, të fare. Se 3 milion mushet vitë, me 3 milion, të bësh gjithë të tubacionet, dheri atje në për gjithë bregdetin e golemit, s'ka le vërdi për që e për 2-3 muje. Atje përnohat, dhe ndimër përnohat pak, për duhet. Verës duhet shumë. Pra duhet një burim tjetër energi, për ujë që të ketë 24 orë. Ta morsh nga arzenin, nuk mundë, sepse specialistët e nivellit hidroteknikës mendojnë që ujë në erzenit afër dajtit në Skoran ta bëjnë digë dhe të sjellin Durrësit. Edhe i vjen Durrësit jo 700 ditë 600 sa i vjen sot, po të vi 3 metrë kupë. Dhe më thonë me 100 vjetë avancë të furnizohet Durrësit me ujtë pishim nga erzeni, po në shpatin e dajtit. Ka që ka kjo. Zote Karuli, ju keni qenë pjesë e projektit
e projektit inxhinierik të rezervuarit të Manskurisë, por edhe inxhinier zbatues në terren. Po. Sa është vëllimi i këtij rezervuari, rreth cilave vite u ndërtua dhe sa i sigurt është ai teksa kanë kaluar gati gjysmë shekulli nga jeta e këtij rezervuari? Ky është ndërtuar rreth vitit 1971, qiameti 72, afërsisht, edhe mushet vit 3 milion me ujë shiu direkt. Pra me 3 milion nga 5 në 3, ngele 2 milion kapacitet pa mush. Një kuotë rezervë. Po. Ai ka kapacitet 5 milion metrë kub. Kapaciteti maksimal. Mushe 3. Atëre 2 jenë me 2 me rëzenin. Po, është bo rjetë e rëzenin su bo. Asa tëre, pëse se dollën disa diga, dollën diga qalliku që së mushe dhe, jo kanë e projektu në rusët. Rusët e projektu qalliku. Merë të 7 milion. 5 me. Po diga e Manskurisë, a është e sigur të kësa ka ngaluar 25 vjetë nga ndërtimi? E sigur të është e, sepse qëno me këto diga të tjohë? Amortizohen nga koha? Amortizohen, po zakonisht detyria ujnët që bënë këta shi për këto me instrument i provon. A janë ullë shumë, se zakonisht ullën më tepër se sa është mendu nga koha dhe shiu grënë. Se duke e rashi, duke kalu lopët sipër, ose traktori, bëhet luce bishi dhe hargjohet dhe nga paka dhe në qofë se ta zem nga maja dikës, ku hecet, dhe e ke nivelli ujë duhet një gjysëm, ka nge një, pa pat nge një është rrezik. Terrenin në nështrohet erozionit, vazhdueshëm. Pa, nga shumë, ne duhet dhe dërri e ujë të kontrollojmë instrument vazhdimisht dhe me hjerë cili skrep, moj me dhe skrep dikua dhe ta ringrej, sa që i ta mom për kësa ishte. Me mendimi që t'i ruj këtë regusit e projekte, se pos i ruj t'i... Sigurisht që këta i ruj specialistës. Ndërko që shkarkimi për mes ujtë sielësit që furnizon zonën afër Kavajës, nuk e shmang do të rezikun, pasi sasia e ujtë që mund të e reshje mund të bije në rezervuar, është më e madhe në rast të reshjes vazhdueshme se sa si e ujtë shkarkuar. Ja, vetëm këtë vit është mushe jo. Që ka qenë emergjent. Edhe habite, si është mushe. Di pse se verës besoj ka dhonë golemit. Pra nuk do të ketë pas 3 milion. Kanë qenë shire të rëmbyeshme në zonën kodrinore të Kavajës dhe ka rrjedhur ujë ndoshta. Së është një ndurës. Se unë e di shiu, e njofë mija. Zoti Karoli. E kam mik. Sigurisht je një ndër zërat më të njohur të hidroteknikës. Megjithatë, ju keni marrë pjesë me projekte, por edhe me zbatime të projekteve në terren, jo vetëm në rezervuarin e Manskurisë, por porendis edhe rezervuarin e Rubjekës, të Karpenit, Karreçit, Borçit, Rata 1, Rata 2, Ishpit dhe Rrotullit. Sa të sigur të janë këto, pasi në qarkun e Durrësit ka shumë rezervuar? Ju boti pyti që është për gjitha. A është garantu me Manskuria apo jo? Po si kjo është Rubjeka, si kjo është Metalla, Karpi, Karreç, Bilarci, Rada, këtim, gjitha këto i kanë këto probleme. Në qoftëse, koordinimi, drejtori ujra, se të shi... Ne atëherë varëshim nga Ministria Bujqësisë dhe kishin një drejtorit kastile ato që nuk në litë rëhatë. Ta shti nuk e ti dorë të kujtë ka ngellë. Qofë se këtu, ka ngellë drejtorisurin në dorë, as i dikës është garantume. Pse? As një nuk din që posë që një gjysë nga ujë dhe në moj dikës, është e pale ush me merë alarmë, të përtit me të madhë. Është vje e kuqe. Pa. Të përstit me jetë njësë në lamba kuqe që kjo di kjo është gati parashise, pa besë e shiu, nuk bi kur të themun. A që më tepër një dhe të ngopër... A që më tepër që binë momenti që ngopë dhe u së thitë gjofarë, për direkt. Atëherë, kush është ndjeshim ta boj problem të duhen specialist këtu në prefektur me dojën, e di pse se për para kur që prefektura e një qeverie,
dhe dërgjëri ujë e qeveria tjetër dhe bashkia tjetër, tërhiqin njëra tjetër dhe zbohesh, dakord. As një smerte vesh, as palat tjetër, as palat sotme. Ta shqip, pa ne e borëm këte informacion që, që është një dorë, që edhe them që dohet, e para, kirurgu do zjedhat. Bile themet, ne po luftojmë, gjemi i trajnerën, gjithë botën, po ngullim kam të agent mirë dhe i lojtarët mirë të blejmë. Po si të blejmë hidrotehnikun? Jo se blejmë, po të favorizojmë hajde. E të japim qërë dojë, edhe vetur falës të japsh. Është neglizhuar, por në vendin fshinë në Itali, qarit e digave, apo rast të kësaj natyre quen bomba ujë, pasi kanë efekte katastrofike. Zoti Karulli, nga njësër rezervuarës që ne përmendëm në teritorin e qarkut Durrësit, cili është ai që ka pellgun më të madh i mbledhës? Rrethi Durrësit ka gjësejt 21 diga që duhen morën konsiderat, sepse që ishin probleme për dëmet që shkaktojnë qofë se shpërthejnë. Rezerva ujore që morën këta 21 digat janë 50 milion metrë kubë ujë. Në total. Moj madhi që ka kapacitet është diga gjatë zotit, po ajo mushet vetë nga direkt nga lumi Erzen vetëm me 3 milion. Kusuri do mush me elektropompo që nuk janë ndërtu. Po i kjesët do të diskutojmë të shi, po kushet ere ka që mushet vetë Tarini është, ka 9 milion. Pra, rezervuari i Maskurisë është gati dyherë më i vogël se i Tarinit. Po, po. Tarini është largë, se kanë pak to. Ai mund të ketë dritë dhe kuqe, kushti sa largë, bërtet hajtëm një morë, se jam rëzikë, për nuk e të qajri kokën. Pse, ai ka dhe ujë shumë, për dhe do më të bëja. Edhe ky bon, po ky kapi sektor të vogël nuk le jo pa prishëtë. Tarini në gjirin e Lalzit. Nështë tarini në merë mirë, se hapet edhe që është ndërdu turizm e ku di unë këto ara, gjithë pa përdhushme. Dhe në rast se vërshon ara, varfërohet toka? Pas e heq pjesën humusit e, se ka shpesit mëllaj dhe ka fuqi kryrësës, se ecën shpejt, se në jetë dalë ka rreth i metrë e sa. Po dalë vje me furi, si me shpeci tsunami. Si pun brek deti, si të bët deti ka herë këtu. Edhe shka këto dhe dome. Po pa i halli me i bashku, me i kombinu, me not defekti 2-3. Për një herë. Të bo shenje plastit është qahme. Qas bëjnë. A mendoni se është keq menaxhim i brezit më të ri të kuadrove? Ndoshtë edhe politika ka fajnë e vetë këtu? Faktikisht politika ka fajnë. Apo mungese investimeve? Jo, politika ka fajnë. Pse ka politika? Unë gjoj me kujdes, do bëjmë thotë 70 qytete sheshet se janë komuniste. Sheshet, para bashkive. Dhe gjelbëjmë dhe gjithë të stratët që kalojnë për Shqipëri e për Greqi, të e në Greqi, dhe afë i Greqisë. Mirë. Ti e familjar vetë, në qofë se ti dhe e kishe shpinë, të kërkosh e vetur. Abe, jo vetur, pa pa shpinë. Se të thoi që jam bëtë lafare. Po si lenë ti arginaturët, se s'kam fillu ke këneta për ne. Se të thejmë për së të abidesh. Po të mërëj me diga tje. Ne në takojnë bëjmë dhe ujësielësi në Durrësit madhin, edhe më bërë një përshtypje para ca muisht të shi, një gjeri ri që ishe mërur në hidroteknikë dhe me thonë drejtën, me tha, mërë ti tha, kur ke mërur në 6 litë, asë flitës për kompjuter, po thërë. Edhe ti me ndoni thështë se ne nuk di fare, mos merdhe mirë, se ishte i rifarë, sa kështë e mëru. Po priti e shynë në valet, di me e kërësit valet dhe po jo, se s'djetë, edhe se kërëse mirë. Mirë, se do të bëjë dy pytje, po i gjetë, di një diplomën, teme. Po po si gjetë, së do të bëjë? Po do i gjetë, thomë. Jo, po si gjetë. Ta di këtë atër, nuk merë të frënë.
Pra një lloj basti. Dhe jetëm. Edhe unë i thash, më polli belaja, thash në fushkuqe, kur do meshim ujim në tubit madh. Ishi shpuk 4 puse, tre nuk e qiqin ujim si përfaqe, mashin diku 2-3 metra poshtë. Njeri 5 metra nalë për në, 400 shtupi, 20 centimsh. Dhe i boshim stacion pombosh mbikte, që ta mershim. Pa e kishte grë 10 metra diametra, ku thyeshet, a i nuk në lodha. Jep merona në këte, që që të bëjmë vramenën, ledzo libra, hiq, se kishin libra të mija. Thras projektusi, nuk e di edhe unë tha, që projekt i ke boti? Po ti se di, unë se di, po kush të bëjt? A i tha, i mandatori, pa e punëtor. A s'ka asë i libra shpi, unë kom gjithë të libra dhe ti, edhe se di, kam. Se ti, ne, përfundimisht, unë të thuj ministri, tha, unë të i thëj ministri, dhe ti këj, nuk është për këtë punë. Thuj edhe. Mi po specialisti që thaj, më dau vesh më shabon, tha, më shabon marak, pse e thash? Kam burnu herë me italian, tha. Edhe pas e boni, edhe e futon, tha. Kam mërdare, pa frëme, ja fut të tubit, kështu. Pas e ja përdojtë gjithë ato, pjesit dushin. Vide sa i kinesë kësa i këtu larkë, e qiste tubin jashtë jasht pelgut, edhe hytë i njëri të lagësh i, me pomë dore, fryëshe, zite ujnë mes dy tubës e fusë të tubi kësoj, shko të tu ujnë dile gjithën e i. Ja, kështë po gati birët të rej, tak, tak, i montoj, hapi sa i kinesën, i këtë ujnë dile më tonë. Për dy ditë u tha u bo naja, dhe bom dhe, aho, edhe më thash gjeja. Po të lejnë sonë dhe thash ta menosh e qikë shofsh të kompjutën, se kompjutën gjithë dhe theti thash, unë nuk di thash kompjutën. Pra një sfit ingjënjërike mes gardës vjetër që jeni ju e dhe... A i tha, më se le për nesë dhe këte se di dhe marovi, po t'jap në jenë, edhe, gjysore prap, edhe dhe se jeti. Do t'jap dhe tetë, jo, tha, më sepë mu. Ja, mi të rëgohë këta dyja, si bëhet. Pasi prezit të ri, më ngonë përvoja juaj. Mi të rëgohë si bëhet, nuk të i thejmë, thështë e dipse. Pse, u kërkohë se si gjeldeti, thështë. Si të mush menën ty që si e gjeldeti, po thiti menës. Se nuk mund t'i e gjeldeti t'i hala, se pse, s't hara, dhe unë se disha. Se unë në pesi e mësove nga i punëtorë. Se i kishe rati, ka rasti, kuptan. Pra dhe e nga taj dite, edhe këshu që më burë në shej, po nuk i ditë gjitha. Zoti Garulit, për fatë mirë, Durrësi është jashtë hartës së përmbytjeve të këtyre ditëve të shkurtit, por në të shkuarën, madje jo të largët, Durrësi i Shkëneta ka qenë një teritor që gjithë një është vënë nën pushtetin e ujit. Si pas jush, pse përmbytë Durrësi? Tashi, unë kam eksperiment gjatë në vitin 1985 është përmbyt Durrësi, keq, edhe Këneta. U munduam të gjejmë pse, sikur ishin e gjetë, vëse si gjetë, pa kishin frikë se mund të dilte sapotim. Se që kishtë ndonë? Hidrovori nuk i kishte pompat e mjaftushme, elektropompat, i të vojë për të rëmarës. Kishte 7 i 2, 5, po me kapacitet vogël. Ne shifin që a i punote, po prap nuk, edhe shi bitë shumë, edhe nuk në ullë të nivellit do të, përfundimisht, në zorëm që është, Maroja e ka fajnë hidrovori, nuk i ka pompa të mjaftushme. Vum dy kinezet mëdhaja, 6 metrë kube gjysme. Sa vum ato, vetëm hilje që kur në ikshin bëzë zë pesh, po, e në alini pëllë. Ta shi, vim kësot. Pse e bonon për efektit të, pse përmbytët qyteti i Durrësit dhe qëfar të masës duhet marim ne?
Me qenë që unë di qarë masa që do të merë, thash të jo them të retrive. Ja kam bo dhe zyrtarisht edhe kam morë dhe më ka thënë të shif, do më lidhëm e të ta vendosim që të regullojmë këto punë. Këtu më ka vu gjithë gjonat që smunjet e Durrësit, gjithë smunjet, kush janë? E di dovanën ku është? E di si bëhet detë kur bishi? Detë. Bëhet ku atë fare. Unë kom bëhë projektin rrugës të rrës Durrës dhe rrëtë, kam sjellë dy tubët mëj, që këtë pëllë të mërë me zgarët gjata. Nuk e di sa i kuptonë më shumë. Të gjata, jo ata të vogullet rrugës. Se ka është. E ta marë pelgur e ma ta shërë ke kryt e tupës. E të midem, ka ure dëlanit. Se atje e kam kanali kryesorë. Se bëjnë këta? I the vajgjushës, po, për 200.000 lekë. Se bëjnë. E ku di unë gjithë dhe të nëmërështë, gjithë e në qingërima, i pjesë bile nuk ka nevoj hiqë. Faturën e së cilës e paguajnë qytetarët, taksa paguesit. Nuk është. Përfundimisht janë dëtyre. Hidrovori duhet të majhë, duhet kolektori madhë, që është 8 km. Prej urës dhe loni, dhejnë hidrovori është rrës 8 km. Po qësë e hidrovori e manë bosë e shusë për e këtu, kur thejmë bosë dhe më thotë të shkoj rrëke ujë që të shifet funi kanalit. Po këta lehen 2,20 m. Po 2,20 m vinë kanale tjere. Nuk e di sa më kuptati. O kanali që qënë hidrovore, vinë tjere. Të në plotë. Sot s'ka shi, plotë tjere ta. Pra që po drejtori ujën e ma gati, për të me Durrësit e ma Kastile. Jo Kastile, ma ka Padia se Kastile së të banë e. Po më këtë di. Këshu që shiu e ka të gasime, bidhi qikë në delë për mi fushë. Me gjithë të zoti Garulli, besoj se edhe ndërgjegja e ullët që në shumë raste i përdor këto shtretër lumejsh si kosha mbeturina, shkidhin bidon, lojlojnë mbeturina, për cilat i zënë frumën shtretërve. Lumejshmi dhe ka të vetë. Jo, edhe në tek kolektorët dhe kanalet ureve të larta në spital. Kanë për heqin, ata heqin këtu. Shpesh herë shtrati... Kanë një skavatorat e heqin. Nuk e ka problemin e duke, këta nuk e ullit. Pasi për fatë keqë edhe komuniteti i përdor shtretërit e këture lumejve, apo kolektorve, si kosha për hedhën e mbeturinave. Mirë kjo, iku, italiani, jo italiani, që ka fitu tender për bo kanal në ure të zezat plajë, e di ke kishe ku e bo rrungë që të qonë shkurt në bikalimi shkozetit, me projektit temë është boja. Me kanalet, gjithën me perspektivë, mori gjithë ure të shiut, të Durrësit të qoj në hidrovorë. Ka shku italianin, mi ka zohë gryka, tak. I thoshe kërë gjejtë ujësjelë së kanalizime, pa e dy vete, e tha. Aji, italianin. Mërë dhajnë dashë. Po si e dy vete? Po unë e të tërova të vinë nga Irlanda e të vinë këtu, edhe ju mush me në profesorit, tha shu se dhe shaboni bana. Kërë jazu. Ta shi unë i thejmë ti, hajti ta zgjidhim. Ato dhe bëjnë, nuk dhe bëjnë, këtë blafet të thotë. Ju keni prish, ju regulonja. Për të regullu e themë si regulat. Këtë vetëm do bëjnë edhe anë pushtetare, dhe më thënë. Që, se më s'ka fuqi pushteti, sepse unë me vërtem specialist i kësaj fushë, po më gjojnë shokët e mi vetëm. Pushteti kështu në më gjojnë. Pse se pushteti ka tjetër detyrë. O burë, thëtë, përnëm i vend që të në shofin gjithë. Po që atë shofin për me Durrësit. Pa për Durrësit, pëse? Unë e kam bëhë tubin 2 metra e qerek 2 rjeshta. Këj mëse grygat. Kërë në gjeri në gjerë, drejtori në gjerë. Se ku e kam bëhë shkollën, hajtë gjerët. A, du më lënë punë ta? Të do qarkore gjithë Shqipërinë të mos merë më dhe të lojë zënatë. Pa ta mori veri gjithë Shqipërinë, kuptarë për e. Pse, ato dikët që më pyte mu janë të garantume apo jos? Arginaturat, pasi këne qenë pjesë e projekteve inxinjërike. Po kërë bo projekti, dëtyre projektimit të tharjes kënetës, që kemi hek me gazetarët, ose me kinë studien,
Atëherë. Se atëherë ishte kjo studi që bënte këto fazat e marimit. Ajo ka hedhë balancën. Ne ishim mësuar në baltat, kupton? Me çizme, me sen, po janë llogaritë që natyrës që mos hyn këtej. Pikërisht këtu doja të ndalesha edhe pyetja radhës. Deti, deti është i mbrojtur mirë si projekt. Po kam shkuar me bulezer, me fadron. E kam ul. Pse kam desh kushtë ditë dalë të hynë kënet. Po si e unën dhe sot gjo drejtori ujnët, ose kryqjeri ujnët, ose tekniku i zonës, nuk thot gjo, pa i bëtë parë zeni, ka arë gjinë natura që më zvirë zeni në kënet. Po e di që parë dhe zeni në kënet, le që i bëvarë të madhë shumë, sepse në hargjoj gjithë dhejun, nga e zeni dhejnë kënet e bërë na dhejunë. Edhe është vështirë të shi. Të shi në 2005, unë që jam tifozi kësaj pune, shof televizionën Holanda, i ka morë shumë tokë të etit. E për të etit? 13.000 km katëror, të etit ka lullet më të mirë në botë. I ka e krypën, në semi zotë. Madje me batizat Holanda prodhon edhe energji elektrike? Më po, bo lullet më të mirë në botë. Ne simit zot me mirë lasi bim. Ka shkrybëzuar. Mirë që simit zot me mirë lasi bim. Dakord, sepse na vinë s'pi una. Se kështu thar ata. Nuk mund të marim specialistët Hollandës dhe në bimë menë edhe s'pi una. Mirë, dakord. Ta shë e këthy në banim, apo ja. Pjesë këtu e kemi banim. I bonë ato së radën unë, a manë, thar, në ke hapi perspektive dë qonë dhe po fitojnë ato që kanë arë për e ne, mirë. O, për nafta. Ka zonë gjithë, si s'kujdeset e diti që po shpërtheu i arginatur edhe po shpërtheu nafta qoftë pa u digë, po të shpërthej këshu, nuk pijet as gjo më ndurës, as uj, as gjo. Pse? Nafta hynë në përdheje dhe për këto e gjithë dhe e kontiminon, si i thonë ato në gjuhën e shkencë. Përmes kapilaritetit. Për kapilaritet e përsen e gjithë dhe hymë në këto flanxët e sari kineska, me futë se zbër nafta, se nafta për tek në ryshkun është, edhe s'le birë pa hymë. Po pjetë ma i ujë. Dhe në djerë sistemin hidrik të ujtë pishëm, përësisht jashtë. Për shta, bashkia së të djo, prefektura së të djo, qarku, ka qarka, ka ma qarka. Zoti Garulli, sa e sigurt është arginatura në segmentit Bishpall Port Romano? Este, të marohë, hëllon. Qidhë veprat, duke matë sasin e borës, akull që përshkrihet në polin e veriu dhe në Antartit, edhe me ndojnë që të ngërët nivelli oqeanëve dhe detë. Në ngroja globale. Ka një gjithë shkenstarë të ashtë me këta arginatura të Hollandës. Po i shofin, edhe po i ngërejnë. Ne jo dhe s'pa i ngërin, po s'pa i baj me ti ku qenë. Ku ishin, dhe më dhe me të larsi ti baj, me të rasi. Pra, nuk mojnë veshën që po shkrije në akujt. Pa e marrë veshën që i ndjej. Se di që ndodhë. Pra, Franko i themi në saj që duhet tjetë nga nivelli detit, se nivelli detit i qetë, po nivelli detit kur fillon në era, Një kuriozitet, presidenti i shtetit Maldiveve ka nisur të blej tokë pas 200 vjetës, mendohet që arkipelagu i Maldiveve në qarën indian nuk do të egzistoj më. Qytani ka filluar të mendoj për Maldivianët qëfar të ndodhë pas 200 vjetë. Bile, bile, dash me edhiti, për themu ty të shi, jo për shtia të panikur, po si pas meje, me atlarësi që thonë shestarët, gjithë fushët e bregdetit tonë do të vjenë në ujë. Vjenë në ujë dhe o burra ikë për pishet e male përse. Por shenjet kanë filluar, pasi pikërish në segmentin Bishpall Porto Romano, kemi avancim të ujtë të detit, bunkerët e ishu shtris janë tashmë të këthyrë në ishu i të vegjil, dikur ishë në teren, dhe duhet them arginatura, e cira shërbenë një kosisht edhe një segment automobilistik, sa e sigurët është në kushtet kur rezikohemi nga përmbytjet për mes kënetës, por nga ana tjetër është deti, forca madhore dhe efekti serë, ngritja nivellit ti. Po kundërzi, është prish siguria arginaturës, nuk ka ma siguri. Pse se ka inflecu nivelli, se kanë mata, se kanë dhanë, hala. Se vazhdo borë, akullit shkrihet,
Shpërndahet, por nuk bin sy shpejt, sepse... Është pun milimetrash në vit që... Është si për faqe e madhe, nuk kuptoj, për shef, të gjithuti, kjo, kjo e rate. Pse, pse holandezi për ingërin. Se ka vo logoritit gjitha do ngërhet. Kemi avancimu të ujit të detit edhe në fshatin Karpe, në komunë e Golemit. Pa tjetër, pa tjetër. Në 200-300 metra ka avancuar deti. Sidomos te që jemi me detin nga të gjithë, se unë i kam kontrolu gjithë karavasale e malë, karavasale e vogë, gjithë këto e në rafë ka bus detit. Zoti Karuli, duke folur pak për rezervuarët, ju thanë që janë ndërtuar diku në vitet 60-70, por ato kanë dhe ciklin e tyre jetësor, pasi mbushen nga lumrat dhe vdesin. Edhe sa kohë të tjera mund të rroj rezervuari i Manskuris, rezervuari i Rubjekës, Karreqit e të tjerë. Kur projektojmë ne, parashikojmë volum vdekur e quajmë ne. Mbushen nga lumrat. E, me i fjalë, kur vëmë veprën e që marim ujin, nuk e marim fund fare. Mendojmë që dhe jetë pelgu, që si e lu ujin të arë, edhe be mërë në atë këte. Me qëllim që të ketë mundësisë zakonisht, kur grën nuk vinë gjitha aty, kur të shohet ujë. Vjen i pjesë për i pjesë që në rrë dhe një dhe, po të qosh instrumentin, o boksu, të më thonë, qofë se këtu e në bledhe gjus metrë këtu afer, a ne mund të jetë dhe i metrë, më largë. Se s'ka shpejtësi, se flenë liqeni. Grimësat rrinë në tojnë, tyra, gjenë më të shkurë të rrugën bërë poshtë. Që që shumë isa rrinë në nej, po qovë se pilgo është i pilzum, edhe vënon, nuk ka nej dhënë të sakë, me thënë drejtën, me gjukimin tem, ne s'kemi nej di që të themi që kjo doli nga tefteri, se u mush. Ende kanë disa dekada jetë, rezervuar. Ka, ne. A fërsi, sa rron një rezervuar në kushte normale, kur nuk ka erozion, kur nuk ka shkarje gurës, dherash, po thanë për shembull jo si det në lushje. Po rezervuari i thanës mund të rrojë shumë. Pse i bin mbushje të rrin larg. Ka dhe shumë bimësi në anë që nuk pengon shkarin e dherë. Zakonisht mbushen këto që kanë ujin afër. Për fjalë, vinë rrëkete projve, sjellin, edhe nga shpejtësia vinë i pjesë afër, edhe i zënë grykën. Për shembull në kështun mu, në kështun Kavajës. Na kështë vu ata i ullëshus dhe themin ati që të sho ujnë, për të mlatë peshku. A i për ujti ishte naltë, për peshku kështë vu në fund fare, pa maru dikën më zunë. Ne se arritë, unë të shpëtoj dhe sa maru e për uzuaj, nuk lejti më, nuk kapësh më peshkë. Pse se së është bati se që luci ma shumë, vetëm ato që vinin dili nga porta, sa ishte me porta, ajo që merë është ujë për ujitë, që dilëshin kanal, jashtë, dike, po që ishte merë si kapshin do të dhe, ose në i me grepë. Zote Karuli, hidroteknika dhe energjia hidro kanë një lidhje të pashmangshme. Shqipëria për fatë mirë, 4.7% të teritorit e ka të muluar nga ujë. A mendoni se energjia hidro, e cila veç të tjera që është edhe pastër, ka ende vend për zhvillim në Shqipëri, ka kaskadat të pashfrytëzuara? Ka vend, ka për këto turbinët e rafshta, që i përprodhon, unë di vetëm Austria përprodhon, që i ka morë dorën këtyre, që nuk ka nevoj për lartësit madhe që i bjeri, si që shfjerëza. Që ka lartësi? Që i bike lopatat edhe gjëron me forcë. Me lasit vogël e përdojnë. Kësa mund tjetë lartësia minimale për të prodhuar një dhe qënë? Nuk e njofë mirë këtë loje turbine. Se turbinët e në probleme elektromekanike, si tush. Janë, në vinë gatshme ne. Ama në vjen katalogu, po unë s'kam pas rast një të mere me këtë loje. Tjerat po, tjerat i di mirë. Po në qarkun e Durrësit, a mund të zhvillohet energjia hidro, ndoshta në rrjedhën e Ishmit, apo në rrjedhën e lartë të Erzenit? Mund t'ja bërë se funi-funit edhe qofë se së rrinë do të të lartësin, bëj prit edhe e ngrej nivellin dhe ja merë. Vetëm ka këte që
është zeni, është lumë, nuk është për shemë si vjosa, që ka ujë dhe përverë shumë. Vjosa ka dhe përverë. Ose drini, për drini të shesh bojë të rëshëntale, së mërët vesh mo drini. Për rrugët e zenit në verë, nuk besoj t'jenë më të më vaje se 20 metra kubuj në sekundë. Vjore, pak farë. Ako më pak? Pak, sepse e shfryzojnë ujë si në kodrë arët të apër. Nuk vje këte zonë e shiakve, vje pak farë, bile gati ka të ndiset hiq. Në qëfar mesatare e rësisht? Pse morën rrëke e vogël farë, me të habit. Më pak se 5 metra kubuj në sekundë? Më pak, pak, jo, asë i metrë kubjo. Gati një përrua? Në verë, në verë. Klasë më verë. Në dimën po, se në dimën se kush e merë, se dojë një. Po ndimin mund të ashosh për këta rezervarë, për ka shpenzimet mëdhaje me stacionet e pompëve. Do elektrik, do sene. Pse këne, mu të folë pak për hidrovorin. Kërë ndërtumë, ndërtumë me dy burime energjie. Që ose njerit i birë rëfeja, tjetë tjetëri. Mirë po, edhe kështu nuk ishte. Për ne në pritë të tjera, me vërtao dy burime, për një kalon flak, edhe ne mojme dhe qojmë hidrovojt, tjetëri kalon durës dhe qojmë shumë. Për i pritë të tjera, mëroj për në dhajë degë edhe kjo pritët. Nërsa, unë me sa dikë, ato Hollanda ka generatorë të fëqishëm. Që kështë rekur pa dritë, pa energji. Kemi bërë të shi, kanë bërë këto të shi stacionet e pomëve dhe ure të zeza, me generatorë dhe me eshu. U shumë dritët, me erë 20 vetë ato. Tak, edhe shkeni munges dritë, energjia për t'i nësë pomëve. Edhe hidrovori kështu do t'jetë. Pse? Pse është borimi dytë, kërë e merë nga rjeti? Borimi dytë është generatori. Vëndë përra rëfej e generatori, për përkapet dhe edhe u dhe marë nëse nuk, për që ameti. Zote Karulli, ashtu si kurse edhe një rezervuar, edhe një liqen për qëllim hidrocentrali, ka ciklin e vetje të sorë. Marin Fjerzën, e cila është ajo që mban peshen kryesore të prodhimit energjisë në Shqipëri. Thuaj se kanë kaluar 50 vjetë nga ndërtimi këti baseni. Edhe përsa vitët tjera mund të rashërbej Fjerza, dhe kur mund të arritë pika e vdekjes e këti liqeni, mas sa dekadash? Fjerza për shembull nuk mushet me lumra. Pse shpatët e këti jenë me gure, me pem. Lumra ka i drejshetrali banjës ndërko. Aj, po, se kam qenë në të prënë e dikë, mu se kjo është shumë, e vetë me gjo ka kjo shemën masive, pa e në gurë, shkon me këto maunët i mushët dhe i shkarkot djashtë. Pra Fjerza ka një gjatësi më të madhe, favorizot nga tereni shkomborë. Po, ajo është nuk e që i bënë mo, aqë më shumë, nuk i merë ujë më shumë së sa aqë. Ta shi, vjosës që du me i morën e, nuk e di si është me Greku se shka bo, dhe Greku e ne ca shtremësira. Bojë dërgjëntale ka po projtë tjerë që i këthe mrapsh, nuk e di se nga i qonë. Që e përdore energjinë elektrike, po i derën projtë tjerë. Se është ka funi. Se është shkollë në Grekia, e vjen nga Grekia. Kjo dhe vëllë, po. Ka shumë lumra. Ka lumër sepse vjenë informacione që grynë, na guri. Ka gurë të mëjë. Edhe nuk mund të jetë gjatë hidrocentrali. Si shkubini. Po të shkosh ke shkubini në Librasht, është guri, që atëm, ja, këta kërëta. Që rëzon nga vjenë për shpatat e molit. Zote Karulli, a është e vërtet apo është një legjendë fakti që pastrimi nga filimi i basenit e një hidrocentrali nga gurët dhe lumërat, ka të njëjtën kosto me ndërtim në një hidrocentrali tjetër? Unë thema s'ka më shumë. Êshtë proces shumë i shtrejnë. Pra ndaj, thuet që hidrocentrali vdicë se pasi liqeni mbyllit ciklin e vetë jetësorë. Një pjesë energjisë pastë, si që shuuj, është edhe djeli, ose era. Energjia eolike, apo jo... Që do pytë një atë...
fotovoltaike, me çatit fotovoltaike. Ne, që janë, nuk janë pista, po këto tjerët, kymyri i pistë. Për dhëmë dioksid karboni, përgjesi efektit serë. Janë mjetë që janë zinë jetën botës. Duk u trashë zonë, duk u bëksu, dhe do rritë temperaturët dhe bimësit, nuk do të shumë realizohen. Thonë, shkencëtarët. Me gjithë zoti Garuli, në kushtet kur mund të shteroj edhe karburanti bërthamor, mund të shteroj uraniumi, mund të shteroj plutoni, mund të shteroj edhe nafta, mund të rrithet për sëri njërzimi qymyrit? I gjithë lash pa thonë unë që për digat. Ndërko, për të ezoruar pytin e qymyrit, a mund të rrithet për sëri qymyrit për prodhimin e energjis termo nëse mbaron uraniumi, plutoniumi? Në themë Shqipërije me erën, dhe në panelet diellore, këtë ju më duke si kur e kompenson. Ka të ardhë. Nevojën. Po në nivel global? Nivel global është problem përse. Parse energjia është një malë që gjithë një shtrejtojt. Me gjithë të shirë nuk e ti, po ecim për para me këto panelet to. Po bëjnë dhe makinat, veturat e këtë ju në... Avion të rediku. Po venë shumë gjona në punë me këte. Se këshu është kjo. Po vranë menin e bëjnë. Po se vranë se bëjnë, deri sa këto, do të prodhu makina me panele djelore, aeroplane po është, ja, po uhtoni të shi, të uhtoni nuk e di 7 ditë, me aeroplane, me panele djelore. Autonomia e karburanti djelore? E, nuk e di të shojmë dhe birje, po, se do vi. Një gjëllë është më pa thonë, dhe për ne i deshën të të bëtosh kjo. Si që ka një hidrocentralet uzim, që kur të hapet për të boshatis, mos të hapi alif mataraku, do uzimin. Se uzimit sa këto dhe njerëzit, le tjetë ashtu si thashun ty që mos di, për tjetë i fushës, sepse do jenë 2-3 mirë. Se këshu është ka. Qovë se ti e i vjetër me këtë zënët, s'ka gjo se vjen i ri që ka maru dje. Ajle ti e të sa për të mësu. Të bo ndërthurje eksperiencave. Pse dhaj, duke blerë, dhe i thrasti mene si djallës. Shef që dike në gjërë këta që kishe shku mene kurë dhe fillo dhaj të ri ndreqet. Nuk bëtë gjeldeti kufu, dhe të krekosët. Pse? Ditë hapi kompjuterin. Të gjejë lodra, ku di unë internetin e ta gjejëmë, është dhe një kjo. A, e bon shkencën e, se bon tëtë. Shkencën e bëti që pa e përdorë. Po së futë e formule shkencës ti, nuk telë shkencë. Se i thashtë shumë në ti, mirë, pëse si mas te e thashtë pa futë e grurë, thashtë qa qitë e kompjotë jotë? Qa milli, grurë. Po po i futa dhe. Këte që të thashtu në ty të shi futa për deshe, që do t'i? Jo. Nuk e gjede. Pse? A i duhet a gjej, po. Ti si e ndesh me punë, si e vra, si e dirësit. Përboja është gjem e të shmuar. E cila për fatë keqë tu, po neglizohet, apo po shpërfillet. Ti më pyte mu më se prish politika, këte politika e prish të, pse përmytës që Shqipëria. Njëherë Veriu dhe tani Jugu. Ha? Ikin i tuf ata. Shaj pal, lavdroj pal. Unë që e një vëzënati, nuk kanë që ti bëjnë vjosës ata. Apo ja. Pse vjosës dhe regulluje osume aty në qytet. Beratit. Si thonë, asaj degës i kalën, jo jo në firë. Ka i degë aty, i këto ka bo më banesa, i ka zohë grykën. Ndërtime në shtretëre dhe lumeve. Qile, po blej grykën dërë. A, harrumë, gjënë më kryesore. Po si mu të mirë mahen këto? Qovë dhe digat. Qovë me lëshu ujtë. Dhe që është ujtë dhe hapër sepse, është rëzik diga. Po ka ndërdu tre kachën. Një këtej, s'ka, mos, myte, bërë. Këto duhet prish para, jo ato.
këto janë parat, pse janë parat ato? Këto janë parat dhe janë detyrushme këto, nuk është punë partije këto. Shkatërohet dike, i prish edhe to dhe ca tjera. Ma mirë prish këto, që të shkoj ujt i ki det, po ja, kënë gjuti që nga spitali. Dhe në Porto Romano është kanali ujët lartë që më lasë shirët e kodrëve. I në gjeri bashkisë mullë të kam që të mëllët. Se aq shkollë ka bo, nuk dhe si ka kalu, si ka hy. Unë i thash, më vje keqë të shumë. Ma mi më s'folë. Se ku fletë i këshu, gjithë thonë kjo është me shkollë. Edhe mi herë, ka të gjarë që të dhinë më steje, jo më smeje. Se e jote s'ka punë. Bile, po të pysh poplë i mëllë, thotë. Apo ja? Sigurisht. Pse, s'ka ndërë dhe banjë të dyë, ta? Dhe vjera keqe. Po hidrovorin, do hidrovor tjetër plus. Po sa është mendua, sa është logaritur, e di unë. Pse e në bo këta që këj ujt i këj vetë, se këj nuk ka nevoj për energji elektrike, se dhe ta shoshe ti ta ngresh me energji, ti këj vetë. Që sistem dhe të shkarkimi nga lartësia e kodrave, dheri tek... Shko vetë, që dhe që është një devor t'i këte? Shfëzëm pjersin, rria dhe në... Ore ti pastroje, ujët e zeza, boj stacion më lidhë gjitha dhe shoj, këtë... Ku është bo të shi riu, nuk e di sa din. Sa është bo, pa se përdori, pëse? Shkojnë ven i goci, së është për goca e punë, se ati është në qeftë. Lidhë goca ati? Ato të tamojnë për thënsh. Sot i Karulli, jemi në minutat e fundit e emisioni tonë. Qfar keni për të shtuar, apo qëfar mesajë keni për të dhënë? Mesajë i më shkyjë pa u rakordu prefektura, drejtoria ujnëve, ministria, drejtoria që duhet meret me këtë punë, pa e lanë që të të bojë drejtoria ujnëve, nuk kanë për të bo kur. Edhe, për nuk parashku në fondë për këto, për jo, të shikjera shiju, për kur të përvjodha, për. Kjo e tërë, sepse... Pra masa duhet marrë disa muaj për para se të ndodhë. Dasmër, ku të bësh dasmër, nuk e ble vishin sot, të kesh tjetë, rritë edhe sot e këtush. Shumë i bukur këj mesasë dhe shumë filozofik në urësia populore. Këtë thush e shumë, e para, e dyta. Në dhajtë dashë, pëse përpikesh me gjeti lojtarë kajtë mirë, sepse të fitoj skuadra durshë, ose i trajnerë. Meri hidroteknikë. Vlerësoje, jo mu, unë pa pare jam, merë kur dush, merë, ja pa pare gjitha këto, sepse, pse ti varrosu këto, që ti, të janë të thjeshen pa pare, edhe për ti bojen pa pare, po ti, mos veti, kjo është me ne, pa i sësh me punën, a i duhet jetë me punën para. Po që tjetë me punën aj, le thotë të qketi se bojëm, aj ka halbojët një tender, të qaj një gjotu dhe hecë, dhe se ka benet, pëse, a mo hidrotekniku e ndjenë. E ndjenë hidrotekniku, pëse se... Dhe e nuhatë bombën e ujtë muaj për para, dhe jo kur arrit pika kritike. Nuk rrej pa më të ku mu, e sa të më gjoj muaj të më japi kafe. Unë përkundës i kam për të dhonë në ti, pëse shqyqyr gjerë dhe. Zoti Karulli, të falenderoj sincerisht për mendimin tuaj e për të vyera. E, një kërkes kam unë edhe hirë që ju jep një emision, mu them botoni e pa tjetër, qeni e rasin, mëse lini pa botu, pëse nuk e kam halë dhe nënë, se në emisionin tuaj dhe ta njoj unë, se dhe më thushti njoj e pëndeshe. Emision edhe do të ritransmetohet edhe Adrianet shijet në një rezetet të gjerë nga Ulqini në Kosovë, në gjithë ullëcire në përëndimore. Gjështë si keni ju me botua, di pse? Unë nuk jemi pa i ofësër, kuptojnë, nuk kom halin ti i femunë. Kom halin që të gjenë se bepjë, ore, e thë dhe shaboni këtër. Sigurisht që kjo bisedu të ketë edhe jahonën e vetë mediatike, Zoti Karulli. Të ndëruar të rishikues me një veteran dhe specialist shumë të njohur të hidroteknikës, jo vetëm në Durrës, por edhe në Shqipëri, me Zotin Shaban Karulli, kemi kaluar për shumë minuta. Ai na ka dhënë mendime të vyera
dhe ka bërë një analizë të qartë të situatës së përmbytjeve në jug të Shqipërisë, por edhe një rreziku që mund të kërcënojë Durrësin, pasi sistemi kullues është vërtet tet i brisht. Është ky momenti i ndarjes, do të ritakohemi përsëri të dilën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim. Faleminderit.